Transportit dhe post telekomunikacionit të qeverisë së Kosovës dhe Kuvendit Komunal të Prizrenit, banorëve të këtij lokaliteti u lehtëson vështirësitë drejt një jete më të mirë. Në solemnitetin e sotëm për urues mori pjesë shefi i qeverisë së Kosovës Hashim Thaçi dhe ministri i transportit Fatmir Limaj, të cilët u pritën nga kryetari i komunës së Prizrenit Dr. Ramadan Muja dhe stafi i tij. Projektin e asfaltimit të rrugës në gjatësi prej 2.5 kilometrash e mbështetën Ministria e Transportit me 250.000 euro në bashkëfinancim me Kuvendin Komunal të Prizrenit, i cili participoi me 50.000 euro. Në solemnitetin e sotëm për urues në Billush, kryeministri Hashim Thaçi tha se jemi dëshmitar të gjithë se sa jemi të interesuar si qeveri për të investuar në modernizimin e infrastrukturës në përgjithësi. Realizimi i projektit në fjalë është orientimi ynë drejt ngritjes së mirëqenies sociale të popullit tonë. Që do të lehtësoj edhe komunikimin me qytetin, por në të njëjtën kohë do të vazhdojmë me projekte tjera, prandaj të shkruajmë ministrin për përkushtimin dhe autoritetin punor dhe kryetarin që ka treguar për finalizimin sa më të shpejtë të tjera, por gjithashtu ndihemi edhe tepër emocionuar që ka mundësinë që sot inaugurojmë këtë rrugë bashkërisht me nënën e dëshmorit të lirisë. Dëshmorët e lirisë kanë rënë dhe gjitha të sakrifica e ndërës që ndërtojmë Kosovën e re, Kosovën e zhvilluar, Kosovën e prosperuar, Kosovën moderne. Kjo ka qenë sakrifica, ky është vizioni i sot për vizionin e popullit të Kosovës. Ministri i Transportit dhe Telekomunikacionit Fatmir Limaj në fjalën e tij tha se ky projekt i rëndësishëm është realizuar fal bashkëpunimit të ngushtë ndërmjet strukturave komunale të Prizrenit dhe qeverisë së Kosovës, i cili ndikon ndukshëm në përmirësimin e kushteve jetësore për banorët e këtyre anëve, pasi që deri më tani nuk është investuar asgjë këtu. Komunës, prioritetet janë komunës dhe ne kemi mbështetur projektet e tyre, ka qenë një bashkëpunim të ngushtë me strukturën komunale dhe ministrisë.